Vetëm dy momente shumë shkurt, besoj ram dakord për çështjen e vendimit që nuk është më e nevojshme. Dy sqarime para, çështjet e shëndetësisë janë sensitive për opinionin publik dhe media është këtu si element që të bëhet transparencë për opinionin publik. Së dyti, zotin Dreca, ju para pak pranuat vetë që keni qenë avokat i njëri për personave të përfshirë në këtë aferë, pra pranuat që jeni në konflikt interesi. Kështu që unë kam një kërkesë procedurale që ndoshta mund ta zgjidhim nëse është apo jo në konflikt interesi. Leti drejtohemi SPAK-ut, leta pyesim nëse zotin Dreca ka qenë ndonjëherë avokati personave të interesuar për çështjen e sterilizimit dhe besoj me këtë ne qartësojmë dhe pozicionin e tij. Unë mendoj se Partia Socialiste ka mjaftueshëm resurse deputetësh, të cilët nuk kanë konflikt interesi me këtë çështje që mund të jenë nënkryetar të këtij komisioni pa asnjë problem që edhe zoti Dreca mos i krijojnë probleme, por dhe komisionit mos i krijojnë probleme, sepse bëhet fjalë për seriozitetin e një hetimi dhe unë jam dakord me zonjën Milva që ne duhet jemi cak dhe në procedurë dhe në atë që kërkon ligji dhe në atë që kërkon rregulloria që pastaj rezultatet që do vinë nga ky hetim të jenë një dokument pune edhe për vendimarrje të parlamentit, por edhe për vendimarrje të organeve drejtësisë dhe mos të krijojmë cene siç është konflikti interesit që është shumë i rëndësishëm sepse njerëz sot hetohen posaçërisht për këtë në SPAK, për të shkuar në burg për çështjet e konfliktit interesit. Kështu që është mirë që të sqarohemi përpara se të nisim gjithë procesin e hetimit dhe planit veprimit. Faleminderit. Faleminderit. Po, zoti Dreca, kur t'ja u jap unë fjalën e merrni jova. Po, dakord, po do ja u jap. Do ja u jap po me radhë. Faleminderit. Ina po, zoti Dreca. Zonja Zhupa, nuk e kuptoj këtë insistimin tuaj mbi emrin tim apo prezencën time në komision. Nuk e di ku e keni merakun, po jo, duket që keni merak me mua, po nëse po ty duhet ta marrë mendja që profesionalisht jam shumë më i aftë se ti për ta kuptuar këtë gjë. Dhe sigurisht nuk pres vetëm nga ty nuk pres këshilla, më serioz ti se si është ligji. Ju lutem, përmbajuni etikën zotin Dreca sepse vlerësimin e profesionalizmit nuk mund ta bëni këtu dhe në këtë mënyrë. Ju lutem tani nuk mund të përdorni këtë lloj fjalori për kolegën. Qëndrojeni argumentit dhe nuk ka nevojë fare me vokandarin e profesionalizmit tu se na bërsojnë të tjerë. Do ju ndërpres sa herë që juve si keni fjalori jo etik ndaj antarëve të tjerë të këtij komisioni. E para e dyta, etika ime nuk vlerësohet nga ty. Patjetër që jam unë këtu që vlerësoj etikën tuaj dhe nuk do ju lë dhe nuk do ju lë që të vazhdoni diskutimin tuaj për aq kohë sa përdorni gjuhë jo etike apo thjellje jo etike në këtë komision bazuar në rregulloren e kuvendit. Si zhurmuse. Do ju heq fjalën. Jo, nuk mund më heqni fjalën. Patjetër ja u heq. E para, e dyta, nëse përdorni fjalor jo etik, po ja u them edhe një herë, do ja u heq fjalën. Kështu që përmbajuni një kodi të etikës, ju lutem, me respekt, bëni sqarimet, bëni sqarimet e konfliktit interesit. Me çfarë kuptoj unë? Bëni sqarimet e konfliktit interesit pa vlerësuar fare kolegët e tjerë profesionalistë. Unë me çfarë kuptoj unë, ti se kupton fare se çfarë është fjalë etike. Unë thash asnjë fjalë jo etike, edhe e thash me profesionalisht, po ju them. Jo institucion. E kuptoj, nuk e kuptoj unë. Kjo nuk është çështje e këtij komisioni, përmbauni, po them edhe një herë, përmbauni. Shega e komision, ku flas unë, jo, që nga jotja. Jo, po ju heq vëmendjen që ti përmbajni kodin e etikës. Kur flisë ka mund është qështje jote, kur flet ti nuk është qështje e këti komisioni. E kuptoj rëllin që ju kanë dhënë, të lutëm të mbaroj. Shpjegoni konfliktin e interesit. Në mënyrë procedurale, foni për procedurë, kaq. Jo, nuk e mbaron që ose përdor fjalor jo etik. Edhe njerë për ju të rejtë vëmojë, nuk e ju që përsa këtoni të. Ju e fjalën që ose përdor një fjalor jo etik. Edhe njerë për ju se... Nuk e ju, s'keni asë kapacitet
juridik për të bërë këtë gjë që po bëni. Fare. Jeni e para mes barabartëve. Pik. Dhe s'keni drejt as të hiqni fjalën dikujt, as të mohoni drejtën e fjalës dikujt, as bëni vlerësime mbi fjalimet e dikujt. Vazhdoni sqaroni për procedurën. Ajo që po them edhe një herë tjetër. Nuk ishte asgjë juridike, i thash profesionalisht. Ju lutem konfliktin e interesit. Ju thash edhe jo, profesionalisht, jo si deputete. Si deputet jemi një lloj. Profesionalisht kemi një diplomë secili. Tani nga pikpamja e diplomës, nga pikpamja e diplomës, ja po kaloj, nga pikpamja e diplomës, nuk presun që të mshiloj zonja Zhupa. Kjo është një qështje mes meje, është një qështje imja mes meje dhe asaj që farë do përdoj si objekt kjo komision. Nuk ka nevoj me pyt kërkën tjetër sepse jam unë këtu, më që të pyesish dhe unë e thash pa tjetër, kam qenë avokat, jo vetëm i atij që po thuhet ti, po i kam qenë disa tjerëve që bëjnë pjesë ande nga krau juaj, dhe absolutisht po, por nuk ka lidhje me këtë komision, po ju shpjegoj. Dhe nëse do ket një element që lidhet me një konflikt interesi, ashtu siç ju ka edhe kryetare juaj, pra që ka qenë kallëzuese. Jo, nuk kam qenë kallëzuese. Jo, nuk kam qenë kallëzuese. Nuk kam qenë kallëzuese, meqenëse s'ke qenë. Ta japun atë gazim që ke bër dhe po pra ka shprehur mendim qartë mbi objektin, tani unë them, mos përmi këtë gjë, kjo është çështje e secilit deputet me mënyrën se si ushtron ai vëmendrinë vet. Nuk është çështje juaj, është çështje seancës plenare, i cili ka marrë vendim me votat tuaja. Po pra po, mund të çoni prapë seancës plenare, pra seancë plenare para shtrojeni prapë këtë gjë. Do e para shtrojmë. Mund të marrin vendim mbi këtë histori. Tani a ka mundësi një tjetër? Do ta para shtrojmë. Me po. Prendi dhe ditës ju lutëm. Pa tjetër. Se të rumim kokot.